Vëllezër dhe motra, është kënaqësi gjithmonë të flasësh para demokratëve. Në fjalimin e fundit janë mërzitur shumë grupe kriminale edhe shumë ata që duhet mërziteshin. Pse janë mërzitur? Sepse regjimet jetojnë me frikë. Dhe demokratët sot e kanë thyer frikën. Demokratët nuk kanë më frikë. Por frikën më të madhe në Shqipëri e ka çuni i Kristaqit. E di pse e ka? Sepse ka fshehur të gjithë drejtuesit e qarqeve por që nuk bëjnë asnjë debat televiziv. Është fshehur edhe vetë duke bërë monolog, bën monolog me mikrofon me veten para pasqyrës. Sepse ka frikë përballet. Ja ku e ka doktorin kryetarin e partisë le dalin në debat. Po deshi le dali me mua se unë kam qejf ta haj gjallë. Megjithëse ai nuk hahet, nuk hahet. Atë mund ta hajë ky i Elbasanit, Mister Bifteku, po t'i hedhi pak kripin e Nusretit që ka hëngër në Dubai. Na ishte mërzitur dhe një nga intelektualët më të mëdhenj të përmasave botërore, Taulant Balla. Ishte shqetësuar dhe ai për për nivelin e bisedës. Tani e kuptoni ju sa qesharakë janë? Dhe njëkohësisht sa frikacakë janë. Pse? Se kanë një armatë si Kinostudio dikur. Ta e dini të gjithë, ne jemi bio, ne jemi të djathtë me shpirt. Ne e duam përballjen. Edhe ju që dilni merrni vota për çunin e Kristaqit duhet dini një gjë, që ai e ka në genetikë, e ka të trashëguar që i ha shokët e vet, do t'ju hajë edhe juve. Kështu që keni vënë re që ka edhe një lloj xhelozie ndërmjet dashurisë meje me doktorin, që kam thënë hajde doktor se të kanë frikë. Doktor, të kanë frikë doktor. Kështu që Çuni i Kristaqit mos bëj monolog. Hajde përballu. Mos u mbështet te bandat, po mbështetu tek njerëzit. Dhe ju qytetarë të nderuar, dhe ju intelektualë të nderuar, të cilët mund të keni mendimet tuaja, duhet të shqetësoheni për më shumë se gjysmën e shqiptarëve që është rrugëve të botës. Duhet të shqetësoheni se në atentatin e Shkodrës vdiq një nënë e pafajshme. Duhet të shqetësoheni që sot në qarqet e Shqipërisë nuk ka njerëz që banojnë. Duhet të shqetësoheni për Shqipërinë e cila po kthehet në çbërjen e saj. Duhet të shqetësoheni për të vërtetën e madhe. Ju qytetarë të Elbasanit, ju zotnilerë të Elbasanit duhet të shqetësoheni që qyteti i normales është kthyer në qytetin e narkos. Ju duhet të shqetësoheni nga bandat kriminale. Ju duhet të shqetësoheni nga banalizimi i shoqërisë. Nuk duhet të shqetësoheni nga njerëzit e drejtë, nga njerëzit e ndershëm dhe emocionalë. Fitore, fitore dhe vetëm fitore! Zoti Alizoti mos u largoni, sepse tani do të prezantojmë listën e fituesve për.